Atëherë, ky është viti I parë që shoqata e sportit universitar organizon këtë aktivitet, domethënë me pjesëmarrjen e 6 fakulteteve në të treja disiplinat, në voleybol, basketbol edhe në mini futboll. Vlen të theksohet pjesëmarrja e mjaftueshme e studentëve dhe kënaqshme. Dhe shpresoj këto dy ditë jenë dy ditë festive për sa I përket këtij aktiviteti. Kena bashkëpunim me Federatën e Sportit Universitar, e cila na ndihmon për sa I përket aktiviteteve kombëtare dhe ndërkombëtare. Prandaj kjo është një lloj grumbullimit, seleksionimit të lojtarëve më të mirë në këto tre disiplina për të marrë pjesë pse jo në aktivitete kombëtare dhe ndërkombëtare. Do të ketë vazhdimë të tjera aktivitete. Besoj që ky është viti I parë, por çdo vit do ta përmirësojmë këtë aktivitet me shumë lojshmëri, sportesh edhe ta bëjmë edhe më të bukur këtë aktivitet. Okay.